ta mesajet që të vinë, ke trashëguar një pasuri prej filonit jashtë anekne dhe ata që janë pak më naiv, hin pak ma fel edhe u kry puna, pasaj marë miren të gjitha dhonat. Si dia ju ka do di uve në jarë, diçka me dëgju gjona tila, vetën? Tash kone i fundit po dëgjojmë që kemi do të të familjarë në Afrike, në Azije, malarë, e që nështë a i kanë edhe mbjem në atë tonë që kemi ndo një pasurinë se trashëgimi, po që realitet që shë thalë... Se na gjetë neve ata. Janë do të të skema mashtruse, shumë mirë të menduara dhe të organizuara që fatkecisht në rastet caktume, dikush mundet me ra prejë, edhe do të të ato afutën atë skemen e mirë mendum të mashtrimit, ku ata kërkojnë një pages fillestare, ku ta dihën e 1.000-2.000 euro, në mënyrë që me i pagu ato shpenzimet e transakcionit bankar, në mënyrë që pasta ju me i marë ato 300.000 apo 500.000 apo qka dështë. Ose 3 milion. Po, ka dhe shuma ekstreme si ato që po thani jo, por në realitet ato e në skema mashtruse, dhe ato vinë pikrisht nga jo që e thamë ne, kur juve e shpërndani email adresën e juj, kur juve e shpërndani informatët e juja, dhe mande i vinë një situaci që habiteni dhe që ditëni se se një persona tje në Azija, apo në Afrika, apo një keqëbërës që mund me qenë kuda, po e din emrin e juj, mbjemrin e juj, qytetin, gjinin, nështa, edhe email adresën dhe po ju adresohet dhe tëtë me një skemë mashtruse si kur kjo. E kjo prikisht vjen dhe tëtë surmet kibernetike, mashtrimet, si pasoj e rjedhjes e informatës, apo në rastin më të keqë kur ju edhe vetë veti ju e keni plëcu që atë informatë, dhe nuk jeni të vedishëm se ku do të përfundon ajo, apo për çka do të përdoret.